100 euro, 100 euro, thu bërë çavës pak na bukë jam jashtë. Po me Gresë, si ke muhabetet? Mirë, më. A të ka qunë e gjë atje në? Po, më vlla, më çoj mu, kur isha në Kroaci, më çoj, a 300 euro edhe vllai tim. Po. A, pa, bëllë ka se po futë very karis, o Gresë. Po, vlla, ka pa sjell le A, Gresë. pa, pas ka respektuar, pse i kam pas bo, i lek i kam pas bo. I kam thonë pse se respektoni pëlqimin, si që. Po, ka. Me thonë drejtën që iku në burg qesh, as mus më qove gjë, mu mos gelati për mu. Ha? Kur isha në burg si. Po, e më rëp shtëpi e kam menua, di pse? Thosha unë po ti çoj tek cigare firës, po ai se pi cigare, po ç'a ti çoj, Po që s'ka lidhje, vlla. Për kokë plagës, atë e kam menu herë, thash, ti çoj tek cigare. Thash, Po të ai se pi pëlqim se cigare. ke shok. O varikaris, o Gres, futi se kyt kanë ngriti çik, pastaj unë të dhash kolpën e Jo, përfundimtare. po kur se kam ngret unë atë se është bo vetë. vetë. Ja, ma ja se ti e mora mas vetë këtë pëlqim, pa. Ha. Jo, se është bo vetë. Hajde, o kurv, është jam banjë, thotë të fut gishta, thot. Legi. E, po tani që sa do të maj, do të maj shumë? E di, akoma s'm kanë thonë, po do shoh do dal me punë, me gjona kështu me ne kontrat pune. Po ku jeti, ka bosh? Në Barcelonë jam. Për zotin. Po, kam ikë, më zorën kërkim në Shqipëri. Prapë? Po, kote për atë gjak ftohti ku i qiva Europë, jam zorën me vonesë, mu kur ika këne në Europë, po unë nisa për këne më zorën kërkim, po ta heke, po s'kam gjithë i fare me Europë shtëpie. Po mirë, I ka se Shqipëria për të. A je mirë? Mirë, më ja tu ne shumë në hotel gjithë ditën total kare. E pa, Na ka pasur kurrës. gjona, ha? E, po, sa më ki pëlqy me të muhabetin. Ty ti shif sharp, ti që rri vetëm duke qesh, ta shifsha familjen. Qa desha me thonë, më ki pëlqy për ata, unë, ato, a kupton, ato bishin ushqimet ku se laja se ma. Po jo, po Sa i drejta, po, mërë. Duhet të jesh realist, valla, se ata Ato bishin unë lasha pjata për respekt, a kupton se nuk thoshë me su depa, unë thash çat bëj çat bëj se s'risha do ta ashtu si tu bëj si nish aty. Lasha pjata ti lashë, çfarë lidhje ka? Unë jam realist, valla, A unë da, pak do e, të pranoj. o çuna, o çuna gosa, se ka, e kam pa të net vetëm, kush ka mundësi të hapi mi loj gjuni gjithë dhurata. Herop, çka keni mundësi? Se ky funi fund arrest shtëpia është. E, po mos ka dej ku të lejnë me dal me atë bizulikun. Deri ke deri aty. Po kalove komën të çojnë në burg. Sa ta Ja, kalon? po, ku të fare, ku të fare, Ta qi bëjnë- modën, ik. Ta bën evazion, çojnë direkt te burgu. Po mirë që të zorën, po si ka mundësi të zorën, në qa dhe siguria, në i gjo kush. O vlla, dola me avokatin më të fortë, e kam përmend këtu kam dalë me reklam vlla jot. Avokat Kakaçi, mos harroni çuna, do t'ju bëj dhe i video që t'ju lë numrin aty, merrni kush ka probleme të nxjerr raketaj. Zorën, Po, po me avokat. reklam. Ta kisha di unë hiç media vlla, bërëm shtëpie. Se kam menu fare A, këtë shqiptar gjë. ky? Jo, është italian, por rri më shumë me shqiptar. Kakaçi Ah, do avokat lek, po normal që Kakaçi, do lek. çuna është më i fuqishmi, e O ka Grece, mos u harxho, Grece, mos u harxho, Grece. Aida, respekte. Duaj, o kurvë, o Qa djalë. u bo këtu më vlla, qa u bo? O Eri, Zem, O Gres, respekt. gjuj, o vlla. kurvë djalë. Ej, Ka gjithë bo që këtu, jeni më vlla. gjuni në i dhuratë, se ka dalë nga burgu. E, ju Ka rujt bërë Allahu gjithë mot aty. gjithë ju që gjuni, rujt Allahu mot, Zoti ju ja shtof plekët. Ej, Ha. pa E, t'kam qit pa, Ah. t'kam pa nga atje, t'kam pa vlla jo, t'kam pa. Ah, pa të shkruaj do vlla, unë thashë mos je fake. Jo, po e kishte vllai, po t'kam pa kështu me adresë fake, a kupton? Po ti kam pa me në story në Instagram, apo s'jam Ishe live, jo i hidhe vllai im, po ishe live ti me i makinë, ishe fut me i makinë boni reklami tabakinos, aty të pash kur po bërtisit ishte morë dhe Ah, zoni. kur dola. Po. Erion, e një jo, ti shifsha që të kesh për zemër, ta shifsha më të fortin fis. A pse shani, o pidha motre? E, mos shani, mos shani, o çuna, mos rrini tu shajtë burr. Boni çuna Mos shani, boni pozitiva, Çuna me e. nuk shajnë. E, po, që deshe me thonë, po si të E, duket që respekte, është? respekte, respekte për gjithë ju që na respektoni. A dha? Era parë që bone burga, Po, era parë. Pa jo, deshte ja 6 muaj burgën, por se ta si të duk era parë? Ha? Si të duk pa TikTok, pa gjona, pa U liri? shmena burr, më rëp shtëpi mikte truni, thosha më ka ra fama, ka marru punë, a kupton me nosha, Ti ç'është famë s'ke nosha. pas, vari kaj, tani ke më shumë. Po, ma ato famë që kam, po çfarë lidhje ka? Tani ke qirë, tani ke për të bërë më shumë famë. Vallai, Dole unë nga kënaqem, burgu. unë kënaqem me aq sa kam, e kupton Bëj vllai. shaka. O Krist, okej. E, për qia motrën pjë dhe kur mora vesh ka ra shiku, tha qia, rob, dhe i ra në burge, ba, ba. Ja, motrën me morën qa, ku isha për burgun, ma merrte mendja mu që do bisha në burg. Pak një, shoshtia, shoshtia, po përzihe me Kap, shoshtinë vlla, këtu. kap, ka i herë të kap. Okej, A kupton, Chris. kap, Qa do i bësh? E, ata fusim këtë gresë, thotë amon fut, fusim dritar, thotë jep një Po çikë. prit pas jena të bo lojën, o, po prit. Jo se e fusim këtu në dritar, ka dalë si njëri, hy këtu kari, del këtu në cep. Ku në dritare, më? Vdek familja po s'ke hy o gresa. Hy këtu e më cep, futet të më cep. Del këtu, ne të Se që ka bo treshe kjo kështu, Po, edhe- ne të lutje ne e merr ngoj neve, kupton, rri të më cep. Okej, Chris. Ka dalë si lirie, por që s'është bërë në TikTok. Po Gresa nuk ka fol keq për ty, ja? Kurse atit ja ka fut kollodokun aty. Ti ma jep trunë. Po, është akoma i trollosëm sa ka dalë nga burgami. Po çaj trullosë, unë ka ikë zari, më çmena. Çmela për pia. Se është mirë në burg, varika. Po qa në burg mirë, në burg. E, më më qo me së të ke burgu. A vlla? Po qa mora tash, kanë pre besë në i shok ty? Jo, më burr, jo, më e kam kështu, ta shok të mirë, kupton kështu. E ke përgjegjësi kështu se të kanë dalë besë për. O vlla, po të shi unë rash në burg. Ti për ne me emrat, Ti o vlla. telefon. Ti për ne me, e, për ne me emrat kush kishte qu lek. Pse se për ne me edhe Gresa? Laciano figur kishe për ne. Po Grecën, po do bëj video tjetër unë, sa do i përmenda momental kështu, po do bëj video tjetër, tamam di përmend gjithë se më kanë pru shumë veta lek, njerëz që si njoh, do më njohin kështu. Po i kam shkruajt me Po aty, po pas do ke marrin pru ty, telefon më vlla, tjetër mos ke nesër. pru ke shumë. Po jo, ja kanë thonë vllajt, o burr, vllai mi ka nis mu pastaj. O vlla, mu vetëm njëri më ka dhënë 2500 franga që e di, i ka qirë, i ka vi dhe i gjino, i bësqimi, i pa besë. Jo, se të dalim një gjino. Po me rëp shtëpi më ka fik mua i sa lekun e pas ka vi dhe të i qu njerëzit për mu. Shia rëp, ose s'më ka qu, njëna këtë dyjat. Si ka mundësi, si thonë ju njerëz? Bani, O vlla, po s'ka shansë të burra, kupton, mos më qu mu lek. Njëri më ka dhënë 2500 franga. Kanë qu. Si që, si që është Krisi. O Krist, a ka mundësi të na ketë bë kol për i pësqimi? A njeh Kristin, okej Krist. Kristi, Menaxheri im. jo. Shik, qa bone? vlla, qa bone, si kam? Mirë, mirë, po Okej Krist. Mirë, vlla. Shqyqyr si ke dalë, shtash e mirë, e inshallah Zot sa më shpejt prej atë detyre. Rrof, vlla, shumë faleminderit. Ky është ai që flet direkt me kinezë, ku bllokojnë adresat. E di, e di. Ta ma blloku çfarë me rëp shtëpi, 3 ditë e shkoj fol me kinezin është bllokuar. Po ky është mjeshtër burr. Me rëp shtëpi të vdek familja flet me kinez direkt. Po e di, e di. Ma blloku një Po, po, ditë e para mira. 4 ditësh, një javë, a mirë ç'a bona. Okej. E, o Krist, do të më hip prapa do të më porosi ti pjellën, se sa banditin duket. A porosi E, sot po. direkt prej Po këto. banditi, ku o banditi më? A ne në Angli e por, të shit pika. Po ai ishit bashkë aty me ju pash unë. Ku Ishin më Angli ti apo erdha aty ai? Po u dëgjon bashkë me aty me banditin ishe. Ja, Thoshin fare apo s'ke qenë ti e? Po jo mër vlla, ku ka taku? U dëgjon se pash me aty Banditi e kam taku në burg, po, në burg më ka ardhë. Aha. Jo thash mos se ka që pash me, ndoshta ka qenë ai Okej, tjetër, po isha në dhomë mbrenda. Kishin shkruajt aty. Iko Kristi, Iko Kristi ti do. Po Krist, hajde vlla, trujt Po, Zotin, po, respekte. Respekt edhe për ty, o shik. Hajde vlla, respekt. Iko Kristi, po mora follower sa. Ha. Hajde. Bani, bëni follow çuna adresa dytë kjo, tërë ma vonë. Ta kena rezerv. E, me rëmë shpi që timja, ik. Ik se erdhi Hajde, kjo me avion, e ke pa foton time me avion? Në avion, e ke pa foton time? O, ti, Po, çuna. që ik. Ha vlla. Ti me këtë foton e parë në avion. Po dhe Çfarë foto? makinis, ma avion e Ja, pa po ke avion. kom gjytë gifte. Ika, hajde, shifna. Trujt Zotin, edhe mirë. O bllokoj të rreti. Ja bllokoj të rreti. Okej, Chris. Ira që... Jo bllokoj të rreti. Ka... E, të bllokoj të rreti. Mirë, burr. Po jo se s'ka val mirë se ngrof dhoma ku A, ngrof be, dhoma i ke e- val. A po si ishe në avion, e s'ti kel valet. Shyqyr që ke dalë shnosh, o babale rrofta. E, mirë pra fare, se do në gjona prap, A vllai. pe, ik, E a pash, pe e pash. foton avion. E pash. Hajde, të rritë zoti. Hajde, t'rujt zoti, hajde, respekt.